Unë e kesh nalt, dje, veç vet, edhe Lude ja boni grupit vet, Hajde. ta që i ka ofru ka kom që pirrin. Ka kom po, si rrin kërkosh, por rina bashk. Për të kom ti rrin ti kushtrimit edhe lëndrimit. Edhe ti që po do minejt e kryta. Bravo, po. Non stop, non stop ko minajt kushtrimit e kryt. Non stop se është favoriti, është favoriti i publikut. Non stop ko minajt me to. Se ti është favorit publikut? Non stop, sikur të njëjtë, sikur të njëjtë. Sikur, çka ti? Favorit kushtrimi? Po normal, më nëse jap ti info prej jashtit, mos haro fjalë që i thu mrena Aurora. Ha? Ha? Aha. Normal që njerëz të mirë i dojnë jashtë, po Normal, ama unë nuk rri me interes për kërkon. Unë e di që edhe Lëndrimi është favorit, po unë e rri se më rrihet edhe nuk rri non stop pas Lëndrimit, edhe Lëndrimi këtë sanë. Jo, na e dim kur ja ki nis ti me najt me Lëndrimin. Kur ja kum nis me najt me Lëndrimin, po Lëndrimi vetë e pranon që prej fillimit kena pas raport mirë. Asnjëherë s'kena pas raport krisi ose sa kena najt, sa jena. Po, raport mirë, e kena pas raport ma camini, kur s'mu ka idhnu, pa marrë parasysh sa ka dasht, po s'është që kena kalu shumë kohë me Benitën. Unë e di mas mirë ti kush është favorit në publik. Nuk zgjedhë me nejtë me qatë person, besom. Ti nuk e din se ti je mrena prej fillimit. Vallaj ti pi ndryshon pra fjallët, do të me reagu këtë pjesë. Unë jam me ato që njerëz të mirë do të mu dosh, se jam për mu dosh. Jo, pa, Auror, edhe ti ki thonë që kushtrimi është i pëlqymë jashtë. Lobi do të me dojë jashtë. E ki thonë edhe ti. Po, po joj ma shumë gjynë lobi se kushtrimi. Amo, jo, që të si të di që i të thonë. Jo. A është i pëlqymë kushtrimi jashtë? A kë ka favoriti? Ti vish me... Favorit, jo, i pëlqymë dhe favorit dhe i pëlqymë, ka shumë dallim. Për loj këto do të me nejtë lobi jo kushtrimi. Kushtrimi të në të thash, a i të do të me dalë ti veta. Qa e dorëzu thash, pse i të nejtë vetë. Qa, s'po kuptoj qa i të dosh me thonë. Aurora, ti po rrin me të pëlqimin, do me thonë se ti the nuk rri me të pëlqimin. Jo, e favoritin. Kush e favoritin publik, unë e di këtë ma shumë, ma mirë se krejt jo që të e di. Po normal që e din se sa je hi, jo ja Aurora, po normal. Po ani shumë mirë mos rre. Na po shohëm ndryshe, vallaj. As nuk e xhelozon. Na po shohim ndryshe. Ti po sheh. Na po shohim ndryshe. Ti je shumë inatçore, Po që sa e jepe infon prej jashtit, ko ka Eliona favoriti, se ti the, unë nuk e xhelozoj si kur ti, ti po jep info i zamër, ti di që tash i ke jep 100 info. Po jo, se kjo po jep info, se kjo tha, që ati personit tha, nuk ja kom inati si kur ti. Këtu konceptu, që ne, po po se s'po m'lan me, po ti s'po m'lan me kry deri në fund, po ti s'po m'lan o i shpirt, Aurora, bukuria e shtëpisë, ti s'po m'lan me, ti s'po m'lan me kry deri në fund. Ju tha, që e keni konceptu në shpi, unë që ja kom inat Elionës, se s'po lani me aqit pikën, ju, prrrr, se ju gjuhni pa qit pikën. Se këtu ndryshon dinamika tepër shpejt, që sa o hi? Që një muj, pre. Prof, kërë diçka nervoz, prof. Po po dhe, po po dhe, po si pas mendimeve të kësajna, ko ka, pe ka kush favoriti edhe tash, a bëdene. Ja tash, allaj. Na po, na po bina në kontradikt nëse të na shëtësen. Jo, po që mendoj që është shumë meqën prej Aurorës, me hi këtu edhe me zgjidh pikërisht lëndrimin edhe kushtrimin për me nejt ma shumë është. Po normal, se kjo se, kjo se pranon vërtetën. E para, në në që tani një të e këtë kuptu, nëse Aurorës se kish nejt me mu, edhe mu nuk më kish nejt me Aurorën, nëse kish nejt. Po drejt me mendim. E para. Po jo më i shpirt se i gabim. Nëse Aurorës se kish nejt me mu, edhe kjo më kish sulmu, do me thonë kish ardhë masë kështu, nëse mu s'më kish nejt, unë s'kisha nejt. S'kisha nejt, Benit. Se nuk rri, nëse s'ma kish jep qatë energji. O, po ti ke nejt me krejt, be ke nejt edhe me jo, Jasmina, be Londrim. Jasmina ka ardhë ke nejt non stop me Jasmina. E para, Jasmina ka nejt me neve. Londrim, me Gjenitën, kush ka hi tjetër për i femna, nuk e di. Londrim. Po shumë pak kjo që po e thuni. Po, nëse ju kujtohet, Jasmina ka ardhë, ka thonë që kom ju nda ty e Klodin. Edhe na kena marrë në mes. Qështu, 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 në të e ngacmësha Jasminën edhe për ty. Po. E, do me thonë, ajo nuk u kona primitet. Jasmina më ka do për shembull që ke mire, kena kalu mirë, po, mo, dej qa, që zgjedhi për shembull njerëz të vetë, unë s'kisha interes në sen, apo din s'është që më tërheken mua bet shumë, si me thonë, edhe kalofshit mirë. Edhe për qëta s'kum nejt mo me të, si me thonë, shumë, kena nejt 2-3 ditë e para. Po nëse një person do me nejt me ty edhe ty nuk trihet, nashta ja bën me dije që s'po trihet me ta dhe stepet vet. Ose nëse është ashtu shumë që s'po thuni ju të vjen mas, vjen mas. Pse po rri ti me një njeri që ke qef ndërkohë që këtu ka njerëz që po rrinë me njerëz që nuk i kanë qef dhe ju unë i kom thonë prej A muna nuk rrina për interes, Dolce. Jo, këtu viti se kanë gjë, ta nuk e kanë po nuk dua ta diskutoj. Për interes, po për ku, me ku rrinë për interes? Qa me Albën? Po na jena këtu, nuk o që rri për interes me Albën. Dolce për interes, jo, Dolce për interes. Qa kom unë interes për Albës? Interes, jo, jo, no interes. Për shembull, këtu po rrinë për interes unë të lojë. Aurora, Lëndrimi nuk krahasohet me raportin Eli, Lëndrim. Lëndrimin e kam vlla, Lëndrimin kam motër. Mos ju një kush. Kështu që aty mos u mundoni me shti. Jo, Se me Klodin ashtë të ka dhejsa, me Lëndrimin nuk dhejsa. As nuk vlen, vallaj, kur njëtë. Kam qenë me nejt, amo... Hej, po kur nalesh me menu unë, nëse unë rri me kushtrimin, unë jam shumë, jam pasive, unë po nuk jam aktive. Shumë mire, tha, po, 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 shumë mire, tha. Ato nuk zavencohen. O, shumë mire, tha, se këtu ka njerëz që nashta... Nuk ka. Se s'di ta them mirë. Jo, e tha shumë mirë, bile s'ka nevojë as marrë si tu ma shumë që ajo që e tha. Pse? Këtu po rri njerëz që Bravo. Qysh këtu ka diçka, jo, jo, specifikoj sanet. Qysh këtu ka diçka, ka është rastësi. Na jena të e komentu një lojën, more, oj Aurora, na jena të e komentu lojën që ti dje mu ma ofenduve mënyrën ma të keqe. Një shqiptari, tha, një shqiptari, the, e din që Benita njihet që hin mes çifteve, që faktikisht Benita se ka bo qatë sanë. Benita se ka bo qatë Ti menon që unë e kam pëlqen për kushtrimin, si pikë e parë, zë ju, edhe lojën që e ke po me kejtë, po mundosh me bo edhe me mua dhe me kushtrimin. Prej meja ca nuk me morë kur. Ti që ojë ti tu kushtrimit me nën, që unë bona xheloz. Oj si kam. Qa i kum thonë Unë kushtrimin? Unë ju për ty po për Çka për kushtrimin? Këto për cila ke tendenca ju të ti dhe kushtrim, unë kam auror. Kushtrim unë kam e nejt veç me ty. Ku ke që të qëllime? Se na e folëm që ti para se me ardhë ti qëto. Po se për djem unë nuk folëm. Që ti je, që ti ke thonë që kushtrimi është i pëlqimi jashtë. Edhe unë janë nisa me të ngacmu për qëtë pjesë, edhe unë e kam drejtën e botës. Eliona, që? Se i beson Eliona? Se i besoj. Fikushit. Ha? Aurora. Oj Aurora. Oj Aurora. Nuk e besoj që Eliona rran për që sene. Nuk do më thonë që është ashtë 100% pika parë. E para, pika se besoj për këtë sen njëri gjallë, se jena me një lojë dhe është kundërshtare, njëjtë si kur kjo, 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 kjo. Qëllimet e mija që i kam unë këtë mrena i di veçone dhe s'më nështë mi kuptu s'ki qatë. As nuk kam interesoj me të kallzu drejtë, nuk e që mi... Besom që as nuk kam interesoj për qëllimet e tua, për qka je hi këtu mrena, as nuk ka të më interesu, Po ta na kapën të cili interesu. As nuk ka të qa pas na unë lugë, çfarë punë kam lugë? Çfarë punë kam lugën e, çfarë punë kam lugën e? Po cilat janë punët e mia që janë lugë? Cilat janë punët e mia lugë? Unë punët e mia lugë nuk i shoh. Punët e mia lugë nuk i shoh. Nëse unë jam emocionalisht do, nëse unë jam emocionalisht do për një pjesë që ti se di, ti s'ki drejt, ti s'ki drejt me thonë i ki punë të lugë, se Benita punë të lugë nuk i ka. Punë të lugë Benita nuk i ka. Benita sa që të në shpi, ku mu marrë me krejt, me krejt ku mu marrë, me krejt ku mu marrë. Unë e mirë me lobin, me ludon, me ty, me ty, me ty, me ty, me ty, me ty, me krejt, me krejt. Pak me dasht e bëj, po se bëj. Pak me dasht e bëj, po se bëj. Pak me dasht e bëj, po se bëj. Pak me dasht e bëj, po nuk e bëj, nuk e bëj, besom. Besom. Unë me kanë tu me nejt, nëse tu me nejt me Arditin, ka me nejt me Arditin. Edhe ty nuk Oj, Aurora, nuk është rastësore që rriti me lëndrimin dhe kushtrimin. Unë e di këtë sa more, unë nuk kam problem, po unë kom drejtën me jep komentin tam. Po ku ta lypi komentin tam? Po unë që, unë po du me shpreh. Nuk do me thonë ma lyp mu, unë jam këtu për me shpreh një menim tami. Nuk do me thonë ti, nuk do me... Bashkim interes të lojës. Normal, nuk jena të nejtë këtu që kena me... Që se kam as femën, as shoqë, as familjes, po e shoh si po edhe doket real në aspektin tem edhe bashkëpunoj. Ki që, ki drejt, ti ki mush me thonë jam të rejtë për interes. Po jo më re, po kush interes e Ani po kjo do me ditë. Mo jo në rrisë, më rrijet me dikan.